Shkëlqim Greta. Qyre Oli. Uh, mu, besoj që më sheh si shoqe dhe më vlerësojnë që të mrena, se që të mrena e na njoftu. Besoj sa e vërtet jam e din. E di. Uh, prom, çka u bo? Totalisht u kon, veç sa me nguc Mimozën edhe të kishim gjithçka për të qeshur. Asnjëherë nuk është kon pjesa për me ta edhe nuk u bo ajo hajde a pe bojna po edhe Dona ka thonë a mërzitet Ola. Po, E di film, se i po. ka thonë edhe një herë në prime kur ky e preku që mos më prek Eh. kur unë shkova. Nëse Edhe- se i shoh unë gjonat e kam një sy këtu, një sy atje. Edhe na të gjithë tham, jo bre se na dina qysh i kallxojna Olës, se Jo, na ne krejt thash- jena qeto, krejt unë thamë na thash- kem qaty, përveç që kësaj krijesës që nuk e llogaritim as për njeri. Edhe u bo kjo farë pune, mirë po Malbora është shumë e mençme dhe din kur bëhet një farë pune për lojë. Pasojna i ka konvenu para kamerës me dalë që unë shkova e pyeta Mimozën se me ato tjerat nuk kam raport. Edhe asojna i ka konvenu me marr atë informacion prej Mimozës për me bo edhe një për me dalë në prime për kësi farë shëmtirash ku i ka specialitetet e Shiko, veta. Atë atë flas unë perceptimi jem. Une? Para se me ma thonë secili. Po. Ka ardhë Adi. E di. Unë ku marru me ja kallxu një Po, po, pjesë, pra, shumë po atë drejt. flas pra, Po, po po. tregoj Haj, Gresës, haj, ka ardhë, haj. Adi më ka thonë. Se si klet ja Po, ka nisë. po i thote Borës, që shkova aty edhe i thash, erdhi Dona në dush, ku di unë një gjë kështu, edhe unë ap, direkt u fika, e kam hy mrena, s'u kam dash me fol me të, e di unë çka kam menu natën, e di unë si jam çu në mëngjes, menimet e mia, sepse këtu, ta kam thonë një fjalë, këtu me menu, me bë një gjë, jashtë 5 herë, këtu 500 herë. Sepse ai 15 sekondë shpritet, nxirret, shpërndahet edhe bëhet, e po shi ç'i bën ky kësaj e kjo idiotja del e bën deklarata. Unë nuk du me dal ajo idiotja. Unë nuk e kam te Adi, Adi e di që më donë e du, e di, ama nuk du me dal keq, as ky, as unë. E mrapa me marrë Bora, me marrë Moza, me ma tregu historinë që ky kishte harru me ma thonë punën e krevatit që ndroje krevatin me Donën, that's not fair, kur unë jam aty. Nuk mundesh ti me e thonë, se unë kam fjetë në krevat me ty, nuk kam thonë unë, o buja jetu ardhë te dhoma ime flejmë bashkë. Nuk i thash për me qëllim. Amo, nuk i thash kjo për nuk me e ndru. ka thonë për ato E ore, që e po di unë bëhet. me Adin, e di me Adin. Unë e di si shitet kjo gjëja. Më beso. Si mrena, që me zi janë të prit këtu mrena për me ndodh diçka, si jashtë, Po që me zi janë të prit edhe okej, jashtë me ndodh okej, diçka. Okej, ti po Unë flet e për kam atë të ne pjesën. dy. Po, po, mirë po, publiku u kon të na përcjellur dhe Bravo. krejt çka kena fol Ore, kena. 15 A sekonda bën, a bën, video, a bën. po. Ë, krejt na ka ngu çka jena kon të fol na dhe para se më bëja far pune. Tash, Malbora e ka ditë që u desh me ardhë neve me na pyet. Malborës i ka konvenu me shku me pyet Mozën. Pse se Moza e ka marrë, e ka hongër keksin e lojës, edhe vjen te Ola, për me dalë apet në prime për shëmtira që cilat i ka specialitet. Unë e si Gres, po ta do ty si këshill. Mos rri me këtë qikë se është të donë shumë negativitet. Kjo ku të shkel, aty nuk bin mo kur gjë, bëhet sahor. Koma e vet, se është energjia e vet, e cila e rrëthon. Kreho, lyo, vesho të në ditën, kur e, në konceptin edhe thelbin tënë, ti nuk je kërka. Unë po ta dho këto, si me të pas Ore, ta marr, motër, ta marr, ta- Fabiola, E di. Pasha Allahun. E miki truni komplet, komplet. Kur dola atje, u, u ro Sansonin e Blerinën e Vanesën, qa thu moj, qa thu, brë. Edhe po tash pritet me donë prime për si farsene. Po jo kom e sakatu, po si e, që ki që gozhdës, jo një herë, po s'dy se e gap, e gap, e gap, e gap kom i mshu. Se nuk i toleroj këto farsene. Ty po knoqesh momentin që po ndodh diçka i keq, po knoqesh me atë farë pune, ti nuk je as as njeri normal për menimin tem. Edhe për qëta nuk çuditna pse nuk i ndodh kur gjë e bukur. Për qëta edhe nuk çuditna. Mirë po, Fabiola, je shumë e pjekne, për mu je shumë burrnish, edhe shumë femër e formume, edhe e në rregull të në tru. Analizoje veten që shje konë ma herët, kur se ke pas borën gat, edhe analizoje veten prej momentit kur ja ke nisë me pas borën gat. Krahasoj qëto sene. Mu po më shqetëson kjo farë pune, se uh, po, ki të drejt në atë pjesën, po dikun ku uh, është ajo farë pjesa e kuptimit, nuk mirret ashtu se na bashkarisht e bënëm atë farë pune, dhe s'disa gjithë. herë pyti odi edhe, uh, edhe hajt veç për mimozën me nguc, nuk u kon aty puna, se na krejt e kena ditë për çka o tu u bo llaf, edhe si u ik mimoza na, ha, krejt u kisha e pe çka boni e vlo. Kjo, për zjofqe. S-class. Huit. Ore pardh kjo që kur ma tha Adi nuk kishte lidhje me Borën, që kur e tha Adi. Bora ka ardhë mrapa, ka bë qimen tra, it's another story. Bora ka ardhë me ta përforcu edhe me të bo ma keq, se kësojna i pëlqen kur është dikush keq, edhe bjen nivelin e sajna që kjo nuk din me dalë pja atyhet. Që. Qetëso moj. Mos i merr kaq afër zemrës, po i marr unë, po i merr ti. Leje more. Po jo s'ka fajde. Sa Unë i di gjona ato Grace, nuk mërzitem, mërzitem thjesht mos më More, dalë unë e keq. mërzit na more, As me me Adi, as njerëz që unë. që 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 kënaqen me kësi farë senet pështira. Edhe këta po duhet me nxjerr Adin sikur ky Flirton me krejt. i flirt. Okej, I like it, pasha zotit, se sa herë e ka bë, e kam pa, it was i, është pjesë e tij edhe i shkon, se është çun i ri, i bukur, din edhe me bë, unë kur nuk jam përzi. Po thjesht kur ma përcjellin kështu, është ndryshe. Ku mi kanë ljohë vlo teshat e thome. Ah, s'mi kanë hek hiq. Bra. I don't need no love. Mm. It's bad and Muslim, and we My smoking bitch is Zaza. bad and Muslim, and we smoking Zaza. I don't need your love, babe. Mm-mm, golden maza. Mere zemra ime. E pse këtu kam etja? A jo, pukja gjona, të pukja. këtyne, Sa herë dush, të dua. kam fustane gjona rraqe. I know. Po. Kush vjen? Unë menjen e kam të kush vjen në shpirt. Ty, ty mo... Fikni pa kamera. Lazer kam, po. Don't worry. Edhe ti, kunatin. Shumë ka kuptoj në shova bot. Farë kunati, a peshat imagjinata. Ondra me syqel. Shka tha A se e s'e sheh kuptova. vetën? A ta bëj pyetje, a e sheh vetën close me Borën? Por në një për jashtë e kam thonë kena shoqëni të përbashkët. Gjanat përbashkëta nuk kena këtu me njëra tjetrën. Ama ja dëgjoj muhabetin, pastaj ja marr për bazë, se marr është punë për mua. Ama me dëgjoj, dëgjoj. I don't Se kuptova që Do tha më shka thonë, tha. se sheh vetën afër me ta. Gjanat përbashkëta nuk kena shumë. Nuk e kuptova që tha shka tha. Po pale që e kanë thonë atje, dhe gjas me epi se i... Po I don't care, unë mirë jam kur jam mirë me ty. Kallzën e në prime sona. Okej? Në ty jam shumë mirë. Ose fik, pije këtu, se këtu e pive. Se mos më push. Se mos më push. Po, ja, muj me të marrë. Faleminderit. I'm sorry, shumë me hapa me ty, po. Për zotin, e kam shumë.